Tyle. Mirëmbrëma të gjithë. Nuk e di në arini të më dëgjoni. Të paktën 1-2 apo më bën një okay që jeni duke më dëgjuar mirë, sepse ndodh apo siç ndodhi dy herë të para dhe tashti që ndërpritet, kështu që ju lutem. Ok, shumë falenderit i lirë. Ok, falenderit. Falenderit. Uroj që gjërat të jenë në këtë pozicion si që jemi. Ne kemi një zotë të mrekullueshëm, edhe a i na jep gjithmonë edhe alternativa për të berë apo për të marë hapat e durë. Kështu që fillojmë zyrtarisht. Mirëmbrëma, paqja e Zotit qoftë me ju. Gjithmonë unë kam dëshirë t'ju përshëndes me këtë varg që Jezusi thot në fjalën e tij, paqja qoftë me ju. Paqja qoftë mbi të gjithë ju, paqja qoftë edhe me mua që dua apo kam dëshirë të flas. Jam shumë i kënaqur dhe përsëris derisa do të dal që jam përpara jush. Kjo është e para. Falë Zotit, lavdi Zotit, e dyta është falë punës që ju apo ne së bashku po bëjmë, por edhe nxitje së vazhduesme që gruaja më jep. Kështu që Bibla thot, kush ka gjetur një grua, ka gjetur një gjë të mirë dhe ka siguruar një favor nga Zoti. Për ju që jeni të martuar, ju inkurajoj të keni një lidhje bashkëshortore, sa më të fortë në Perëndin. Për ju që jeni beqar dhe jeni në kërkim të bashkëshortit, të bashkëshortes, unë ju uroj që Zotit ja u plotësoj dëshirat e zemrës dhe tuaja, edhe në këto kohë që duken dhe janë vërtet të vështira, ti gjeni drejtimin e Zotit. Paqja qoftë me ju. Kjo është përshëndetje që Zoti Jezus bëri me dishepujt, u la dishepujve dhe është paqja edhe përshëndetja që ne transmetojmë tek të tjerë. Mirëmbrëma edhe ju që jeni dëgjues të kësaj faqe apo simpatizant të kësaj faqe dhe mirëmbrëma patjetër, pa diskutim, pa dyshim, vëllezër dhe motra. Jam i kënaqur, siç thash, që ndodhem midis jush edhe me tentativën e parë u shkëput interneti, me tentativën e dytë uroj që gjërat të vënë mirë. Kështu që
Jam i kënaqur që jam midis jush. Përpara se të fillojmë këtë mesazh, si gjithmonë ju e dini që unë o do ndaj diçka për të qeshur, o do ndaj një histori, o do ndaj një dëshmi. Sot unë kam vendosur të lexoj nga një pjesë libri që e kam lexuar dikur vite përpara, por që ndërsa lutesha Zot çfarë duhet të flas edhe si duhet të tërheq vëmendjen e personave të këtij grupi, të kësaj kishe, apo të miqve të tyre, rrethi tyre miqësor, apo rrethi ti miqësor, është një pjesë nga një libër që flet për dëshmi të ndryshme, çfarë ka ndodhur me të krishterët në vende të ndryshme, vende komuniste apo vende ish-komuniste, dhe kam dëshirën që të lexoj për ju një pjesë. Është pjesa e kësaj dëshmie quhet hipokriti ose hipokritët. Ndjes ju kërkoj nëse kjo gjë mund t'ju shqetësoj, mund t'ju lëndoj, por ju jap zemër ta dëgjoni një herë, pastaj vendoseni pozicionin tuaj aty ku ju mendoni se jeni. Falënderit Zotit që jemi së bashku. Bekime për gjithë ju që vazhdoni të shkruani, si gjithmonë unë mundohem të lexoj, por jo të gjitha sepse duat jemi përqendruar te mesazhi, kështu që ju inkurajoj. Të më inkurajoni, por në radhë të parë të rrim së bashku në heshtje dhe të kërkojmë Zotin. Para se të lexoj këtë pjesë dëshmie, do desha të bëj një lutje me ju, edhe ju lutem mbylleni syt në shtëpit, në vendet tuaja nga më ndiqni direkt. Të rrim disa çaste përpara Zotit që lutjen tonë t'ja ofrojmë Zotit, edhe besoj se ai e dëgjon, e kupton. Dhe gjithashtu është edhe dëshira që ne i drejtojmë Zotit që të rrim në shoqëri me ta. Ju lutem, le të rrim disa çaste në lutje. Haleluja, Zot, haleluja, Zot, haleluja. O Perëndi i dashur, në emër të Jezu Krishtit, Zotit tim edhe Zotit ton, Zotit të gjithë atyre që të dëgjojnë direkt, te kisha online, Jezus i Zotit shqipëfolësve, unë të falenderoj që kemi këtë mundësi të dëgjohemi edhe të shkruajmë me njëri tjetrin, por mbi të gjitha kemi mundësi të dëgjojmë fjalën tënde. Falenderoj që ti na inkurajon në adhurim, na inkurajon në lutje, na inkurajon o Perëndi në nxitje apo në ndërhyrje, në kërkesa, dhe falenderoj që ti na bekon o Perëndi çdo ditë me ushqimin ton frymor. Ti jemi mirënjohës se kemi privilegjin që të kemi ushqim frymor çdo ditë, ndërsa kalojmë kohë me ty në mënyrë personale dhe të kalojmë kohë duke dëgjuar fjalën tënde nga njerëz të ndryshëm. Falenderoj o Perëndi për gjithë personat që i ke nxitur që të ndajnë mesazhe apo dëshmi. Falenderoj o Perëndi për gjithë personat që mësojnë apo forcojnë njerëzit në doktrinën e shëndosh, dhe falenderoj për gjithë personat që predikojnë o Perëndi, dhe lutem që fjala jote do të vëjë dhe do të qëndroj në zemrat e duhura për sot. Ti jemi mirënjohës për këtë takim, ti japim lavdi dhe nder, dhe duam o Perëndi që vërtet të rrim në shoqërinë të. Ndërsa jemi këtu o Perëndi, ne duam të kujtojmë atë varg tek veprat e apostullëve që thuhet: fol sepse duam të dëgjojmë çfarë fjala e Zotit thotë. Qofshi bekuar o Perëndi, dhe në emër të Jezusit mund të jam mirënjohës për ata që janë edhe për ata që do të futen. Amen. Po e filloj këtë predikim të sotshëm me një lexim të një dëshmie, dhe është një histori që ndodhet midis disa ushtarakëve dhe midis disa civilëve, gjë që këto kohë ne na vjen vështirë, na vjen mirë, por edhe në vend në përgjegjësi kur dëgjojmë këto gjëra. Çfarë po bën këtu? Thirrën ata. Po adhuroni Zotin tuaj imagjinar? Antarët e kishës ulën në stola duke pyetur veten nëse kishte ushtarë të tjerë dhe më shumë armë jashtë. Të gjithë ata që janë besnik Zotit të lëvizin në anë të djathtë të kishës.
tha njëri prej ushtarve me një mask urrejtje në fytyrë. Ju do të qelloheni për besimin tuaj. Ju që dëshironi të shkoni në shtëpi dhe të jetoni, qëndroni në të majtë. Ju duhet të vendosni të jetoni apo të vdisni. Ata që janë besnik ndaj Zotit do të vdesin. Ata që do ta mohojnë ata mund të jetojnë të lirë. 10 minuta më parë, të gjithë kishin kënduar lavdi njësoj, tani ishte çështja jetë a vdekje. Disa qëndruan në të majtë duke parë me trishtim, apo duke vështruar si kur po kërkonin ndjes, ata në të djathtë qëndruan me sy të mbyllur në lutjet e minutës së fundit. Ju në të majtë jeni të lirë të shkoni, tha njeri prej ushtarëve, disa çaste më vonë. Këta njerëz dolën jashtë duke u hedhur një vështrim të fundit atyre që shumë shpejt do të ishin të vdekur. Kur mbetën vetëm, ata në të djathtë, ushtarët ulën armët e tyre. Edhe ne jemi të krishterë, thanë ata, por donim të adhuronim pa hipokrit. Për ata që e dëgjuan, bëhet fjalë për një kishë që ishte në adhurim dhe për një çast, në një moment, vjen një ushtar me një grup ushtarësh, shoqërohesh, me armë të drejtuar ndaj personave që besonin në Zotin, konkretisht në Zotin tonë Jezu Krisht, dhe kërkon të bëj dallimin midis personave që deshën akoma të vazhdonin të adhuronin Zotin, dhe të bënë ndalimin edhe për personat që deshën të shpëtonin mishin, trupin apo lëkurën e tyre, të jam mbathnin nga kjo situatë. Kur unë e kam lexuar këtë kohë më përpara, por që edhe sot e rikujtova, edhe kam dëshirë që ju ta keni dëgjuar, është në kisha tona, në situatat përreth, pa dashur, ne nuk arrim të kuptojmë kush janë besimtarët e vërtet edhe kush nuk janë besimtarët e vërtet. Fryma na jep mundësi të dallojmë, por kur janë situata shtrëngimi, kur janë situata persekutimi, kur janë situata të vështira, njerëzit kërkojnë të largohen, të ja mbathin apo të shpëtojnë kësaj situate. Pyetja që ushtarët bënë është, çfarë po bëni këtu? Edhe provokimi i tyre ishte shumë i thjesht, shumë konkret. Po adhuroni Zotin tuaj imagjinar? Ndoshta shumë njerëz sot ne na shikojnë, na dëgjojnë, edhe vazhdojnë të kenë këtë pyetje, por çfarë janë duke bërë këta? Ose si vazhdojnë këta? Kjo ishte një situatë kur një grup personash ka pasur armë të drejtuara, edhe kjo është nuk është një situatë shumë e mirë. Kur ushtarët thonë, ju do të qelloheni për besimin tuaj. Ju që dëshironi, thotë, të shkoni në shtëpi, qëndroni në të majtë. Ndërsa ju që doni të vazhdoni, të besoni, dhe të adhuroni Zotin, rrini në të djathtë. Nuk e di sa antar ka pasur kjo kish, edhe në fund të fundit nuk më intereson shumë, por më intereson të them, të pranoj, që unda në dy grupe. Grupi i parë, nga frika, u shkëput edhe kaloi në të majtë. Dhe ushtarët e mbajtën premtimin i thanë që tani ju jeni të lirë. Ndërsa grupi tjetër, që ishin 1, 2, 3 dhe u bënë shumë, mbyllën sytë. Dhe kur mbyllën sytë, ata nuk panë sa veta do të rinin apo sa veta do të ikin, por qëndruan direkt në lutje dhe në adhurim. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi ajo që besimtarët dëgjuan këto fjalë. Edhe ne jemi të krishterë. Mbasi ushtarët kishin ulur armët, besimtarët me sytë mbyllur dëgjuan këto fjalë. Edhe ne jemi të krishterë. Thanë ata, por donim të adhuronim pa hipokritë. Kështu që vllai i dashur, motër e dashur, dëgjuesi bekuar, i nderuar, unë kam dëshirë që sot ne të jemi të gjithë me zemër të pastër dhe të sinqert për para Zotit për të dëgjuar çfarë Zoti ka për ne. Jam i
kënaqur dhe jam i gatshëm që të transmetoj këtë mesazh sot për të thënë që situatat në të cilët ne po jetojmë shumë herë na trishtojnë, na bën të vajtojnë, na nxisin të lutemi, na nxisin të falenderojmë, na nxisin të ndërmjetësojmë dhe na lën vërtet në meditim. Dua të them që sot është akoma duke vazhduar lufta, sepse unë nuk i kam dëgjuar lajmet e fundit, por mendoj si të gjithë ju që nga koha që dëgjuat për këtë situatë lufte midis Rusisë dhe Ukrainës, të gjithë ata që besojnë, u lutën, vazhdojnë të luten, ndërmjetësuan, ndërhyjnë përpara Zotit, dhe çfarë ka dhe nga ata që falenderojnë. Unë dua të them që vllai dash, motre dash, lutja jote sot nuk ngelet pa u dëgjuar, edhe rreth situatës që po ndodh. Ata që janë vërtet në frontin e luftës, ushtarakët, janë të detyruar, por janë edhe të imponuar, sepse është në fuqi ligji i luftës, nga të dyja krahët apo të dyja palët. Kurse ata që janë duke zhvilluar betejën e vërtet, janë të gjithë ata që janë duke u lutur. Janë të gjithë ata që janë duke u lutur. Unë po ju them, vllai i dashur, motre dashur, ti dhe unë kemi marrë një front, kemi zënë një llogore apo një kanal, një vend strehimi, jo në anë mishore, por në anë frymore, që do të thotë jemi duke u përulur përpara Zotit, që Zoti të ndryjë në këtë situatë. Ka pasur disa ditë ku unë ndenja personalisht, ndenja dhe me gruan, ndërhyjmë përpara Zotit edhe me agjërim. Zotit i qof lavdia, edhe unë nuk dua të flas më për këtë gjë, por di që personat ndahen, edhe fillojnë dikush mendon ky krah ka të drejtë, ky krah ka të drejtë, por në fakt konkretisht ne e dim që Bibla thot në ditët e fundit do të ngrihet një mbretëri kundër mbretërie, kombi kundër një kombi. E dim që Bibla thot që ky do të jetë fillimi i dhimbjeve të lindjes. E dim që Bibla thot këto gjëra do të ndodhin. Edhe çfarë? Për fat të keq ndodhi në një vend të tillë, ashtu siç ka ndodhur edhe në vende të ndryshme luftra. Por ne që jemi këtu, ne që jemi në pozicionin ku ndodhemi, ti në shtëpinë tënde, unë në shtëpinë time, apo një dikush jashtë, apo ku ta di unë ku jeni, përgjegjësia jonë duhet jetë të lutemi. Kënaqësia jonë duhet jemi të falenderojmë Zotin, sepse edhe në këto situata të krishterët, qofshin Ukrainas, qofshin Rus, janë duke thëritur me falenderim Zotin. Ma besoni këtë gjë? Një javë përpara te kisha vendore, te kisha lokale ku unë qëndroj, folën dy persona, familje të ndryshme që kanë njerëzit e tyre, familjarët e tyre në Ukrainë. Dhe në jetët e tyre kishte frikë, këta janë besimtarë, çfarë po flas. Kishte edhe mbledh, në jetët e tyre kishte pasiguri, por në jetët e tyre kishte edhe persona, sepse ishte një takim lutje, që i inkurajuan dhe i thanë, Zoti është besnik, edhe Zoti është mbi këtë situatë. Dikush mund të thoj, ndoshta fjalët që ti po flet janë fare logjike për situatën, të kuptoj, por dua të them, ashtu siç lexova këtë histori, Bibla po kërkon të na tregoj që ka njerëz që vazhdojnë të luten në çdo situatë. Ka njerëz që vazhdojnë të ndërmjetësojnë në çdo situatë. Ka njerëz që vazhdojnë edhe pse sot s'ka një vend ku të vendosin kokën, nuk ka një çarçaf, nuk ka një astek, nuk ka një batanie apo një dyshek, vazhdojnë të falenderojnë Zotin. Kjo histori që unë lexova pak më përpara ishte një histori e shkëputur nga një kishë apo nga një vend në Rusi. Edhe prandaj ishte kënaqësi që ta thosha sepse ishte vit përpara kjo gjë ose ka ndodhur vite përpara. Por dua të them që të krishterët sot duhet të arrijnë të kuptojnë në çfarë anë do të jenë. Në anën e Zotit do të jemi në lutje apo do të jemi në anën e atyre që ankthi, frika apo
pasiguria i kam përthyrë. Më duhet tashti t'i lexoj jo të gjithë mesazhet, por duhet të them që disa pastor na dhan një mesazh te kisha ku jemi, por besoj që edhe të tjerët mund ta kenë dëgjuar dhe e than lutuni për këtë situatë. Vazhdoj t'ju inkurajoj, t'ju them edhe ju lutuni për këtë situatë, sepse përgjegjësia bie mbi kishat, por bie mbi pastorët. Nuk bie vetëm mbi ndështesat. Ndështesat mund të ekzistojnë, mund edhe të prishen, por mbi personat. Sot tema e predikimit, kjo ishte sa për të hequr pak vëmendjen, për të tërhequr vëmendjen, nuk ishte kjo që thash, nuk ishte shqetësimi apo nuk ishte situata, nuk ishte hipokriti, pjesa që unë lexova nga i libër apo hipokritët. Pjesa, çfarë unë do të flasë sot është kthimi. Edhe njëherë përsëris, tema e predikimit sot është kthimi. Kemi lexuar që kur fillova të marr pjesë në takimin tuaj apo në takimin ton, të flisja për apostullin Paul, që dikur e kishte emrin Saul, por më vonë mori emrin Paul. Se si ai u kthye nga rruga në Damask, sepse ai ishte nisur me destinacion të përsekutonte kishën, dhe në një dritë apo në një moment të caktuar, të verbushëm, ky person ndroi komplet mendrimin dhe qëndrimin e tij. Sot dua të flas për dy personazh. Personazhi është Abrami, po e përsëris Abrami, dhe personazhi i dytë është Loti. Derisa njerëzit e fillojnë e lexojnë Biblën për herë të parë, do të shikojnë tek libri i parë i Biblës, tek Zanafilla, që Bibla flet edhe për një personazh. Personazhi është Abrami. Unë nuk do të lexoj shumë vargje sot, më falni. Por do të lexoj kush ka Biblat. E përsëris, ju lutem më ndihni, jo vetëm me dëgjim, por mundësisht edhe me shikim, apo vendosni po që edhe gishtin, apo mbani një stilolaps, mbani një nga këto që mund të ngjyrosësh vargun, apo një laps me ngjyrë, apo sepse ka vargje që janë të dobishme për ty sot, por mund të jenë të dobishme për një tjetër nesër, mund të jenë për dike pas nesër, ose kanë qenë për dikë, edhe mund të jenë edhe për sot një rifreskim apo një inkurajim. Do të lexoj nga Zanafilla 12, kapitulli 12, domethënë Zanafilla, libri i parë i Biblës, tek dhjata e vjetër, kapitulli 12, vargu 1. Dhe thuhet, vargu 1 dhe 2, më fal. Dhe Zoti i tha Abramit: "Largohu nga vendi yt, nga të afërmit e tu dhe nga shtëpia e babait tënd dhe shko në vendin që do të tregoj. Unë prej teje do të bëj një kom të madh dhe do të bekoj dhe do të bëj të madh emrin tënd dhe ti do të jesh një bekim. Dhe unë do të bekoj të gjithë ata që do të bekojnë dhe do të mallkoj ata që do të mallkojnë. Te ti do të jenë të bekuara tër familjet e tokës." Mbasi Perëndia i foli Abrahamit, dikur ai quhesh Abram, pa h, gjë e parë që Zoti i tha është largohu nga vendi yt. Largohu nga të afërmit e tu. Largohu nga shtëpia jote ose shtëpia e babait tënd dhe shko në vendin që do të tregoj. Për ne sot ky varg aplikohet ose mund të kuptohet kur ne rrim në një shoqëri të plotë me Zotin. Zoti nuk do të vi kur me një autopolant, me një mikrofon, apo me një foni edhe të thoj largo, apo me një zemë të embël, apo më të qetë. Por unë dua të them, sepse Zoti thot, Abrahamit ai foli dhe i tha largo. Unë nuk e di si ishin planet e Abrahamit në atë kohë,
Por, ndërsa dëgjoj këtë zë, a i vendosi të bindesh, dhe i mori këto fjalë si një premtim. Edhe ne i shikojmë këto vargje si një premtim sot, sepse Biblia plotësohet dhe kompletohet në Jezu Krishtin, sepse a i përmbushi gjithë shka. Dhe në basi iku, Abrami vendosi të shkonte në Egjipt. Për shumë njerëz, Egjipti ishte një vend ku kishte gjithë shka. Ishte një vend ku të sugjeronte, do të thotë që aty mund të gjesh, aty ka. Ishte një vend ku të tjerët e kishin provuar, dhe ishte një vend real ku kishte shumë gjëra. Kishte shumë gjëra. Por në vend, do të lexoj vargun 10, ose më sakt, do të lexoj të gjithë kapitullin 12, ju lutem më dëgjoni që të ketë edhe më kuptim për ata që nuk e kanë një Bibël për parasyve në këto momente, deri në vargun 3 lexova. Vargu 4 thot, atëherë Abrahami u nis, siç kishte thënë Zoti, dhe Loti shkoi me të. Abrahami ishte 75 vjeç kur u nis nga Haran. Aty ishte vendi ku Abrahami jetonte, qyteti i tij ishte Haran, quhesh. Dhe Abrahami mori me vete Sarajn, gruan e tij, dhe Lotin, birin e të vllajt, dhe të gjithë pasuritë që kishin grumbulluar, dhe personat që kishin bler në Aram, dhe u nisën për të vajtur në vendin e Kananëve. Kështu ata arritën në vendin e Kananit. Abrami e ka përcjellë vendin deri në lokaliteti Sikemit, deri tek Lisi Moreut. Në atë kohë ndodheshin në vend Kananejt. Mos harroni që librin e Zanafillës e ka shkruar Mojsiu, ose më saktë 5 librat e parë të Biblës i ka shkruar Mojsiu. Dhe thuhet vargu 7. Atëherë u shfaq Zoti përpara Abramit dhe tha: Unë do ta jap këtë vend pasardhësve të tu. Atëherë Abrami i ndërtoi aty një altar Zotit që ishte shfaqur. Sektemi u zhvendos drejt malit në linjet të Bethelit, nga ngriti çadrat e tij duke pasur Bethelin në jug dhe Ain në linje, dhe ndërtoi aty një altar kushtuar Zotit dhe i bëri thirrje emrit të Zotit. Pastaj Abrami, thot vargunend, filloi një udhëtim duke vazhduar të zhvendoset në drejtim të Negevit. Vargu 10 thot, por në vend pati Zibuke dhe Abrami zbriti në Egjipt për të banuar, sepse në vendin e tij ishte zi e madhe e bukur. Por ndodhi që kur po hynin në Egjipt, ai tha Sarës, gruas të tij, ja unë e ti që ti je një grua e pashme. Dhe kështu, kur egjiptasi do të shohin, kam për të thënë, kjo është gruaja e ti, do të më vrasin mua, do të lëndë gjallë ty. Të lutem, thuaj që jam motra ime me qëllim, që mua të më trajtojnë mirë për shkakun tënd dhe jeta ime të shpëtoj për hirin tënd. Në fakt, kur Abrami arrit në Egjipt, egjiptasit pan që gruaja ishte shumë e bukur. E pan dhe oficerët e faraonit, dhe lavdëruan për para faraonit dhe gruan e quan në shtëpinë e faraonit. Dhe aje trajtoj mirë Abramin dhe përshka këtë saj. Kështu Abramit i dhanë dele, buaj, gomer, shërbës, shërbëse, gomarica dhe deve. Por Zoti e goditi faraoni dhe shtëpin e ti me fatkesira të mdha përshka këtë saraj gruaj të Abram. Atër, faraoni thiri Abramin dhe tha, që më bere? Pse nuk më thej që ajo ishte gruajote? Pse më thej është motra ime? Kësisoj, unë e mora si kur t'ishte gruaja jote, gruaja ime. Ja pra ku është gruaja jote, mere me vete dhe nisu. Pastaj faraoni u dha urdhër njerëzve të ti të lidhur me Abrahamin, dhe këta e nisën atë gruan e ti dhe gjithçka kishte. Kjo është një përmbledhje, një rezume, çfarë Mojsiu na thot, çfarë ndodhi. Abrahami u nis, sepse kishte një zi buke në vendin e ti, dhe zbriti në Egjipt. Situata që lufta sjell, apo korona solli, ka sjell edhe e zi buke apo vështirësi, mungesa pune, mungesa financash, dhe shumë probleme në shumë familje, në shumë qytete, në shumë shtete. Abrami u nis sipas premtimit që Zoti tha, largohu, dhe ai zbriti në Egjipt, thot Bibla. Me vete ai mori
gruan e tij, mori edhe Lotin. Për ata që nuk e din, ose se kanë lexuar Biblën akoma, Loti është nipiti. Abraham ishte xhaxha i Lotit. Çfarë ndodhi? Ndodhi që u nisën të tre për udhëtim. Çfarë mua më intereson sot të cilësoj, të saktësoj, është vargu 13 dhe ju lutem këtu përqendrohuni, sepse kapitullin 12 e lexova pak a shumë si histori, tek vargu 13 ne do të përqendrohemi dhe do të flasim. Abrami, vargu 13, vargu 1, thot. Do ta lexoj nga vargu 1 deri në 13, domethënë Zanafila, kapitulli 13, vargu 1 deri në 13. Gjatë leximit do të kemi apo do të kemi edhe ndalesa ku do t'ja ushtjelloj, do t'ja shpjegoj, edhe rini me zemër të hapur edhe me kënaqësi përpara Zotit, sepse ka një mesazh për mua dhe për ju sot. Abrami, pra u kthye nga Egjipti në drejtim të Negevit bashkë me gruan dhe gjithçka sotëronte. Dhe Loti ishte bashkë me të. Dua ta cilësoj. Abrami mori njerëzit më të shtrenjtë. Mori gruan, sepse akoma nuk ishte bërë me fëmijë. Mori edhe Lotin, nipin e tij. Dhe thot mori gjithçka që zotëronte. Dhe Loti ishte bashkë me të. Abrami ishte shumë i pasur me bagëti, argjend dhe arë. Më përpara, njerëzit quheshin dhe ishin të pasur kur zotronin toka, zotronin kafsh, zotronin edhe para, që ishte në formën e argjendit dhe të arit. Vargu 2 ishte, Abrami ishte shumë i pasur. Mbajni mend këto gjëra, sepse do ja u rikujtoj dhe do t'i lidhim së bashku. Ishte i pasur me bakti, argjend dhe arë. Dhe nga Negevi, ai vazhdoi udhëtimin e tij deri në Bethel, në vendi ku më parë ndodhej çadra e tij midis Bethelit dhe Ajit. Ky është një përshkrim, çfarë ndodh, ku shkoi? Në vendin e altarit që kishte ndërtuar në krye, dhe aty Abrahami i bëri thirrje emrit të Zotit. Dhe Loti, që udhëtonte bashkë me Abrahamin, kishte kope baktish dhe çadrë. Dua të ndaloj pak dhe dua të them, kjo familje është gruaja e Abrahami, do më thënë Saraj, edhe Abrahami, është edhe Loti. Tek vargu 2 i kapitullit 13, thuhet që Abrahami ishte shumë i pasur me bakti, argjend dhe arë. Te fjala bakti përfshiheshin kafshët e gjalla, përfshiheshin delet, përfshiheshin dhitë, cjept, desht, qengjat, devet, kuajt, gomer, e ku ta di unë, sa e sa, gjellë. Tek vargu 5, thuhet edhe Loti, që udhëtonte bashkë me Abrahamin, kishte kope, baktish dhe çadrë. Shtylla e familjes ishte Abrahami, edhe pse Loti ishte nipi i tij. Abrahami sotronte dhe kishte shumë bakti, argjend dhe arë, ndërsa Loti kishte kope, baketish dhe çadrë. Për ata që janë duke më ndjekur, do të vazhdoj me vargun 6 dhe thuhet, dhe vendi nuk ishte në gjendje që t'i mbante. Po të banonin bashkë, sepse pasuritë e tyre ishin aq të mëdha sa nuk mund të qëndronin bashkë. Vllai dashur, motre dashur, dëgjues, dëgjuese. Sot Bibla po na flet për dy personazhe shumë të rëndësishëm. Personazhi Abraham, që më vonë Bibla e quajti Abraham, Abraham, dhe personazhi Lot. Të dy këta persona ishin nga e njëjta familje, por me ide dhe koncepte të ndryshme, për jetën dhe për mënyrën se si i bënin gjërat. Kështu jemi ndërtuar ne si njerëz, edhe pse në mesin e familjarëve tanë, apo në mesin e fiseve tona, ka njerëz që kanë ide tona, po kanë edhe njerëz, janë dhe njerëz që kanë ide ndryshe nga tona. Abrahami
zotëron të pasuri, kishte pasuri. Por çfarë është? Loti ishte një person që kërkonte të ishte si Abrami, kishte dëshirë të ishte si shembulli i tij, sepse Abrami kishte investuar për rritjen, për edukimin e Lotit, apo e mbante me vete, biles edhe kur dëgjoi zërin e Zotit, ose e mori si premtim zërin e Zotit, e mori me vete Lotin, edhe jo vetëm që e mori, por e mori me gjithçka ishin si persona dhe me gjithçka kishin si persona. Dhe gjërat që këta kishin ishte pasuria. Duhet të kemi parasysh që të dy këta persona ishin me karaktere të ndryshme, por kishin një gjë të përbashkët, besimin. Dhe më vonë do të shikojmë që besimi ndryshon situatat. Tek Zanafilla 17, vargu i parë, vetëm po e lexoj, thuhet, kur Abrahami u bën 99 vjeç, Zoti doli përpara i tha, unë jam Perëndia i plotfuqishëm, ecë në pranin time dhe qëndroj ndesh. Dua të bëj këtë lidhje, sepse në fillim kur Abrahami u nis, ishte gati 20 vjeç më i vogël. Edhe Bibla na thotë që në një moshë të tillë, do më thënë në moshën 99 vjeç, Zoti i doli përpara. Dhe i tha, unë jam Perëndia i plotfuqish, ecë në pranin time dhe qëndroj ndesh. Kur ti, dëgjusi i nderuar, apo vlla, motrën bekuar, dëgjon thirrjen e Zotit, e pranon fjalën e tij, Zoti të thot, ecë në pranin time dhe qëndroj ndesh. Në këtë situatë, në këtë botë, në këto vështirësi që njerëzit kanë apo heqin, është e vështirë të qëndrosh me Zotin, dhe është akoma më vështirë të qëndrosh i ndesh. Por Zoti thot, ecë në pranin time dhe qëndroj i ndesh. Të dy këta persona, Abrami dhe Loti, kishin Zotin të përbashkët, por duket nga ana tjetër se kur kishin dhe diçka të përbashkët, pasurin. Por në fakt, nuk është ashtu si që duket. Abrami ishte njeri që dinte ta zotëronte pasurin e tij. Ndërsa Loti ishte njeri që pasuria e zotëronte. Po e përsëris edhe njerë, po e theksoj, të dy këta personazh biblik, të dy këta patriark besimi, njeri dinte ta përdorte, ta zotëronte pasurin, do më thënë Abrami dinte ta zotëronte pasurin, ndërsa Loti pasuria e zotëronte. Nuk e di në çfarë situatë ti ndodhesh sot, nuk e di çfarë ti gjendje financiare ke, nëse je me punë, pa punë, je duke u lutur apo duke shpresuar, nëse je i shqetësuar që po bëhet ngritje çmimi për karburantet, ashtu siç jam edhe unë, apo nëse po ndodhi ngritje çmimi e tjera. Unë duhet të them, përgjatë kësaj kohe që unë kam qenë emigrant, kjo situata e koronës, po më mëson dy gjëra. Gjaja e parë ishte sëmundja apo pandemia që quhet korona, kur shumica e vendeve mendonin për ushqim për të ngrënë, në vendin ku unë jetoj nuk kishte në raftet e supermarketeve apo të dyqaneve letra higjienike. Çfar mendimesh? Kishte ushqim me bollëk, por nuk kishte letra higjienike, të më falni për termin. Ndërsa, në kohën aktuale, ku ne jemi, që ka dy javë që ka filluar lufta, ka shumë ushqime, por kam konstatuar që javën e fundit mungon vaj, sepse vaj në shtetin ku unë jetoj, vjen nga Ukraina. Mungon vaj luledilli. Ka, por është me pakic, edhe është me çmim gjithmonë në rritje. Njerëzit kur janë në situata zije, kur janë në situata varfërie, kur janë në situata krize, dhe sidomos për ushqime, për bukë, apo për gjëra të nevojshme, kërkojnë t'i kthejnë sy tek Zoti. Dhe kjo është gjë e mirë. Por unë dua të them, premtimi që ne kemi marrë, që nga momenti që Zoti erdhi në zemrën tonë, apo në zemrën tuaj, është ajo që ai tha Abrahamit, ecë në pranin time dhe qëndroj ndesh.
Dhe aty ne pam, kuptuam, që nëse kemi qenë një person tjetër në Krishtin, ne u bëm një person tjetër. Mos harroni që tema që unë thashë predikimit sotshëm është kthimi. Shumë njerëz sot zihen për opinione të ndryshme. Zihen për opinione për ideologji, zihen për politik, zihen për pasuri, zihen për xhelozi, zihen për zili. Por unë dua të theksoj sepse Bibla e cilëson që shumica e problemeve apo rrenja e të gjitha të këqijave, na thot Bibla, është sepse në zemrën e njeriut është lakmia përpara. Vite përpara unë shkëputesha nga Shqipëria që për fat të keq është akoma me vështirësi ekonomike, me një disnivel ku ka të pasur edhe të varfër dhe nuk besoj se ka shtresë të mesme. Unë nisa dhe në momentin që mbasi nuk po gjeja dot punë edhe nuk isha i sigurt nëse ishte në planin e Zotit që të qëndroja në Itali, arrita të gjeja punë edhe kjo bën pjesë në dëshminë time apo në atë çfarë Zoti ka vendosur në zemër. Në vendin ku unë jetoja, në vendin ku unë punoja, sistemi punës ishte që duhet të punoje 11 orë. Unë, si një djalë i ri 20 vjeç, nuk i kisha këto flok me këto fillim finjash. Më dukesh e vështirë ti numëroja numri 11, jo me të punoja. Ditët e para kisha dhimbje këmbësh, më dhimin pulpat e këmbëve, apo mbaja këmbët mbi karige, apo i nxeja me lastik me ujë të nxehtë, apo i lahesha në dush me ujë të ngrohtë, që si lodhja të më largohesh. Atëherë, disa njerëz unë kuptova, edhe kam pasur edhe diskutime apo debate, opinione të ndryshme, disa njerëz jetojnë për të punuar dhe disa njerëz punojnë për të jetuar. Disa njerëz jetojnë për të punuar, duan vetëm punë, dhe disa njerëz punojnë të jetojnë. Ka dhe nga ata që nuk kanë. Ka dhe nga ata që s'po gjejnë dot punë, ka dhe nga ata që po humbin punë. Ka dhe nga ata që sot ndodhen vërtet në udhkryq, është fjala shqip. Mendohen çfarë do han, çfarë do pin. Mendohen si do të pagojnë taksat, ujë, drita. Abrahami u shkëput sepse Zoti i tholi. Dhe ai mori me vete Lotin dhe gruan e tij. Dhe që në vendi ku ishte, dhe deri në vendi ku shkoj të faraoni, apo ndodhja situata midis faraonit edhe Abrahamit, dhe më vonë shkëputja që i beri, shkon në thet në Kanan, Abrahami mori gjithë pasurinë e tij. Ai kishte punuar një jetë të tërë dhe ishte i devotshëm, ishte njëri që kishte kontribuar për familjen e tij dhe meritonte të kishte këtë shpërblim, të kishte këtë pasuri. Por unë dua të them, lakmia për para verbon shumë njerëz, pa dashur edhe të zgjedhurit. Unë isha i krishter, dhe u lidha në atë vorbul, atë në sistem pune që duhet të punoja 11 orë, sepse nëse unë nuk do të punoja 11 orë, nuk do të siguroja para për të paguar shtëpinë time, nuk do të siguroja para për të ndihmuar familjarët e mi, dhe nuk do të kisha gjërat e nevojshme. Por unë vija nga një shtres e ullut, e thjesht, po thuaj se zero, i varfër, por nuk më pëlqeu kjo situatë për shumë kohë. Tek ajo zona ku unë jetoja, dikur, nëse do të punoje 8 orë, 9 orë, ishe mes thonjzave dembel, kurse sot në disa shtete, në disa qytete, në disa vende, njerëzit duan gjërat e nevojshme. Po flasim gjithmonë për ata që i fitojnë të ardhurat e tyre me djersën e ballit edhe me mundimin e përditshëm. Abrahami ishte lodhur shumë gjatë gjithë jetës tij. Edhe mori pasurinë. Por erdhi një kohë
Και ai kuptoi, jo pasuria kishte vendin e parë, por bindja dhe ecja me Zotin. Ndërsa Loti vazhdoi dhe eci apo kërkoi lakmin e tij mes thonjzave. Mund të them, sepse më vonë edhe ai ndryshoi. Dhe çfarë ndodh tek vargu 6? Jam duke lexuar kapitulli 13, vargu 6 tashti. Dhe vendi nuk ishte në gjendje të mbante, po të panonin bashkë, sepse pasurit e tyre ishin aq të mëdha sa nuk mund të qëndronin bashkë. Lindi kështu një mosmarrveshje midis barinjve të baktisë Abrahamit dhe barinjve të baktisë Lotit. Në atë kohë banonin këtë vend kananejt dhe perezej. Dhe kështu Abrahami i tha Lotit, nuk duhet të ketë mosmarrveshje midis teje dhe me. As midis barinjve të mi dhe barinjve të tu, sepse jemi vlesër. Abrahami, pa tjetër, ishte më i pjekur, sepse ishte 70 e ca vjeç, kur iku në këtë situatë. Edhe Loti, si nipi i tij, pa tjetër, ishte më i vogël në moshë. Abrahami foli me pjekurin e një buri të menqur, me pjekurin e njeriu që nuk donte gjakderdje, nuk donte përçarje, nuk donte zenka, nuk donte mblefe, murmuritje. Dhe i thot me shumë dashuri nipit të tij, sepse barinë filluan pozieshin. Shërbetorët e baktive të tyre pozieshin, çobejnë barinë. Dhe çfarë ndodhi? Abrahami tha, nuk duhet të ketë mos marveshje. Ky burr kaq i pjekur thot, midis mejeve te, as midis barinëve të mi dhe barinëve të tu, sepse jemi vlezër. Abrahami e konsideronte nipin e tij, Lotin, njeriu që kishte investuar shumë, sepse deri në atë kohë nuk kishte fëmijë, e konsideronte dhe vlla, sepse besonte, sepse dhe Loti besonte të njëjtin perëndi që Abrahami besonte. Nuk duhet të ketë mosmarrveshje, sepse jemi vlezër. Dhe vargu 9 thuhet, a nuk është vallë vendi para teje? Ndau nga unë. Pyetja që i bën është, a nuk është vallë vendi para teje? Abrahami e vendos në një pozitë, në një pozicion, nipin e tij, që të marrë përgjegjësitë plota dhe i thot, vendi është për para teje. Ndau nga unë. Dhe këtë ai e tha me dashuri, por ishte kishte ardhur koha që ai duhet të ndahesh nga ai. Në rast se ti shkon majtas, unë kam për të vajtur djathas. Dhe në qofë se ti shkon djathas, unë kam për të vajtur majtas. Abrahami e la të zgjithë nipin e ti. Sepse vendi ku ata kishin, nuk ishte i mjaftushëm për të dy. Gjagja nip apo nip gjagja. Për baktit e tyre, për mallin e tyre. Dhe i zgjodhi me dashurinë e Zotit, me si vla, pastaj si gjagja i tha, ja ku është vendi, i zgjith. Nëse ti do i kish djathas, unë do i ki majtas. Nëse ti do i kish majtas, unë do i ki djathas. Dhe çfarë ndodhi? Atëherë Loti ngriti sytë dhe pa tër fushën e Jordanit. Loti, më falë, prezanton njeriu që përfiton nga mirësia e njerëzve që besojnë në Zotin. Nga zemër gjerësia apo bujaria. Loti është një personazh që fut apo ka këta kategori njerëzish që janë përfitues. Dhe thot, atëherë Loti ngriti sytë dhe pa fushën e Jordanit. Para se Zotit kishte shkatëruar Sodomo dhe Gomorën, ajo ishte e tëra e uitur dhe rinëcoar si kopshti Zotit si vendi Egjiptit. Në fillim, Loti, mbas bisedës me gjagjan e ti, sepse dikur mbash edhe koka ullur në shenë respekti, por s'do thotë se ka mbajtur kokën gjithmonë ullur, filloi dhe hapi sytë në kuptimin e pa një mirë vendin, e studioj dhe vëzhgimi ti kaloi në perspektivë. Ai sa syri e lejonte, ai sa pozicioni geografik e lejonte, ai pa edhe zgjodhi vendin më të mirë. Sepse ftesa, sugjerimi, apo kënaqësia e Abrahamit ishte kjo, ti po i ke majtas, unë do i ke djathas. Shumë e thjesht, shumë e qartë. Si fillim Loti ngriti sytë dhe pa që fusha e Jordanit ishte uitur.
Edhe ku ka më mirë se një fushë të uitur, sepse aty ka gjallëri, bimësh, ku gjeja e gjallë, baktia mund të kulloste. Kështu, vargu 11 thot, Loti zgjodhi për vete fushën e Jordanit dhe filloi të zhvendosë drejt lindjes çadrat e veta. Kështu u ndan njëri nga tjetri. Abrahami banoi në vendin e Kananit dhe Loti në qytetet e fushës, duke arritur të ngrej çadrat e tij deri në Sodom. Por njerëzit e Sodomës ishin shumë të korruptuar dhe mëkatar ndaj Zotit. Lakmia për para verbon shumë njerëz. Lakmia për pasuri shkatëron familje. Lakmia për para sjell përçarje midis qyteteve, midis shteteve. Sjell probleme në një ndërmarrje, në një firmë. Lakmia për para që është e fshehur. Por Zoti e njeh synimin e zemrës, duket. Edhe njerëzit shkon mbas kësaj gjëje. Ndërta edhe të zgjedhurit, edhe unë konkretisht ju e thash nga eksperienca ime, sepse kam thënë që kur flas për para jush, apo për para atyre që mi jepet mundësia, është ne duhet të flasim nga eksperienca jo, vlezër dhe motrë. E shumë e mire bekuar ku ndigjoj dëshmit tuaja, apo ju digjoni dëshmit e mi, apo të tjerve, por gjithse cili duhet të aprijetoj Zotin personalisht. Dhe unë po ju them, koha që unë isha nga i varfë, dhe po filloja, po punoja shumë, solli mirëqenje, por rriti thatësirën time frymore. Unë dua të them, vllai dashur, Pali thot, Bibla thot, kush nuk punon të mos haj? Shumë e thjesht, gjërat nga qielli nuk vinë. Nuk të vjen një makinë nga qielli, nuk të vjen një thes miell nga qielli, nuk të vjen një bukë, apo nuk të vjen një pulë. Nuk vinë, vinë vetëm nga puna, por njeriu duhet të cilësoj dhe duhet të ndaj, do jetoj për të punuar, apo do punoj për të jetuar. Zoti nuk është kundra pasurisë, dua që të më kuptoni këtë gjë, por Zoti është kundra dëshirës për të pasur më shumë e më shumë e më tepër, sepse nuk do që ti të kesh një frymë të thatë apo një zemër larg ti. Sepse veta i në fjalën e tij e lexuam te kapitulli 17 i Zanafillit thot që ndron në praninë time. Vargu 3 i Zanafillit 13 thuhet, e lexova më përpara, por dua ta cilësoj. Nga Negevi i vazhdoi udhëtimin deri në Bethel. Kuptimi i fjalës Bethel është kuptim që figurativ që do thot shtëpia e Perëndisë. Abrahami u ngrit nga vendi ku kishte rënë. Në fillim u ngrit sepse Zoti i tha shko dhe largo. Por herën e dytë Abrahami u ngrit nga vendi ku kishte rënë. Ai vet kishte pasuri, kishte shumë dhe e zotëronte, thot Bibla, dhe kërkoi Zotin. Ai ngriti altare. Si tek pjesa e kapitullit 12 dhe te kapitulli 13, kudo që ikte Abrahami ngrinte nga një altar. Ka ikur koha dhe nuk është më koha që ne të ndërtojmë altare apo të ofrojmë flijime sot, por ka ardhur koha dhe është koha dhe do tjetë koha që njerëzit të kuptojnë që flijimi më i mirë i njeriut është të ofrosh zemrën, të ofrosh jetën për para Perëndisë. Zoti i foli Abrahamit dhe i u kthye në origjin, u kthye në atë origjinën që kishte dëshirë të ecte me Zotin, me Perëndin. Kja i kishte lënë vendin, kishte lënë miqësinë me Zotin. Gjëja më e mirë që unë ju ftoj është të ktheheni prapa, sepse kjo është tema e predikimit, të ktheheni prapa dhe të kuptoni që shikoni vendin nga ku keni rënë. Ka shumë njerëz që mendojnë dhe pretendojnë se janë besimtar, po them, unë kam qenë i tillë, por Zoti nuk do një njeri që t'i shërbesh me dy mendje. Kur Jezusin e provokuan dhe i than, a është e lejuar t'i pagojmë Cezarit, ata mendonin se e zunë matë, Jezusi do të thoshte, po leri mos i pagoni taksa. A i thot, më jep një monedë, kjo është një monedë. Dhe tha,
i jepni Cezarit atë që i takon Cezarit dhe i jepni Perëndis atë që i takon Perëndis. Vllai i dashur, për të mbajtur familjen, për të mbajtur shëndetin, për të mbajtur kishat, për të mbajtur qytetet, shtetet, duhet që njerëzit të punojnë. Por njeriu duhet të ketë Zotin në qendër të mendjes dhe të zemrës tij. Mendimet e njeriut shkojnë me dëshirën për të pasur gjithmonë e më shumë, gjithmonë, gjithmonë, gjithmonë e më shumë. Ndërsa Zoti do që jeta ime, jeta jote të pasurohet me të mira frymore. Si ata që ndërtuan dhe kanë shtëpi të bukura, nuk dua të përgojoj apo të flas keq në Rusi apo në Ukrainë, në këtë situatë lufte. Si ata që kishin apo kanë lek në bankë, për para luftës nuk vlen asnjë gjë. Ata tashti shumica, të paktën në Ukrainë, mendojnë që të kenë një vend strehim, një tunel, apo futen në për stacionet e metrove, apo në vendet të ndryshme strehim, dhe nuk mendojnë me që ju prish shtëpia, edhe pse ju vjen keq, ju i humbi një pjesë e jetës, një pjesë e mundimi. I ligu kërkon që të përçaj familjet, i ligu kërkon që të sundoj mbi qiftet e reja, mbi qiftet mesatare, do më thënë moshat mesatare, edhe mbi qiftet apo moshat e vjetra. A i ka dëshirë që ta kthej zemrën tënde, mendimet e tua, shikimin tënd në gjërat më të bukura, kështu bëri me Lotin, e ktheu Loti vështrimin dhe shikimin nga gjëra më e mirë, nga fusha, thuhet, nga fusha e Jordanit. Sepse ai pa syri i tij, pa që atje kishte gjelbërim. Dua të them, vllai dashur, motre dashur, në situatën ku ti ndodhesh, edhe unë nuk dua të bëj politik, por dua të them një realitet. Nëse ke, jepi lavdi Zotit, dhe mundohu të kuptosh që të ardhat e tua janë fituar me djersën e ballit, por burimi vërtet i fitimit ka qenë ndihma e Zotit, sepse ai të ka dhënë mend, të ka dhënë sy, duar, vesh, që ti të punosh dhe të jetosh. Kështu që nderoje Zotin edhe me pasurinë tënde, me të ardhat e tua. Kontribo në këtë situatë nëse është e mundur për Ukrainën apo për njerëzit që i ke përreth që mund të jenë të varfër, që mund të jenë nga fisi apo mund të jenë nga qyteti, nga lagja. Qoftë edhe me një gest të vogël. Ndoshta edhe me një byrek ose me një kutadion. Abrahami beri hapin më të nevojshëm. La të zgjidhte nipin, sepse ai donte që ajo që kishte, ajo që zotronte, ajo që Perëndia kishte dhënë, të ishte dhe të jetë e sigurt me Zotin. Ndërsa Loti mendoi dhe veproi sipas asaj që pa. Vllai i dashur, tek vargu 4 i kapitullit 13 thuhet, në vendin e altarit që kishte ndërtuar në krye, dhe aty Abrahami beri thirrje emrit të Zotit. Tregon që Abrahami pendohet. Tregon që Abrahami falënderoi. Prandaj, tregon që Abrahami lavdëroi. Tregon që Abrahami la gjithçka në duart e Perëndisë. Abrahami mbasi u pendua, zemra e tij u pushtua dhe u mbush me gëzim. Sepse beri tjetrin të kënaqur. Ligji apo urdhri i krishterëve i dyti është duhet të afërmi por si vetveten. Ai e pa jo vetëm si të afër mishin, por e pa dhe si të afër në besim, e la të zgjidhte. Dhe zemra ti u mbush me gëzim sepse donte ta shikonte atë më mirë. Ishte shumë e dhimbshme për Abrahamin të shikonte që barin të pozieshin dhe ta linte Lotin të largohesh, sepse kishte investuar shumë për rritjen e Lotit nipit të tij. Por duke parë që gjërat po vënin kështu, edhe njeriu fillon dhe gjen bezdi apo bezdizet qoftë edhe nga një mishkonj kur kalon apo mushkonj apo insekt, atëherë ai tha nuk duhet të zihemi, nuk duhet të jetë kështu, jemi vëllezër. Vaj motër, bej hapin e dur dhe kërko të kuptosh të ndalosh ku keren apo nga keren. Nëse të ka mbytur një frikë apo një situatë që boboç po bëhet me këto çmime,
Mos mendo dhe mos beso se je i vetëm. Kjo është një situatë që po e kalojnë të gjithë, dikush më shumë, dikush më pak, ose dikush më keq, por dua të them, këto janë gjëra që duhet të ndodhin dhe Bibla ka thënë. Kështu që unë dua të kërkoj që ti vllai i dashur, motër i dashur, të lutesh që Zoti t'i japi mirëqenie, apo të kesh stabilitet ekonomik, sidomos në këtë kohë, të kesh mundësi të çosh bukën apo ujin e përditshëm në shtëpi, të kesh gjërat që të tjerët nuk i ka, por kujdes të lutem nga gjërat që janë të tepërta, nga gjërat që të shtyjnë në lakmi. Çfarë dua të cilësoj tek vargu 12 i kapitullit 13 të Zanafila thuhet, Abrahami banoi në vendin e Kananit dhe Loti në qytetin e fushës, duke arritur të ngrejë çadrat e tij deri në Sodom. Kuptojeni mirë këtë varg, Loti arriti të ngrej çadrat e tij deri në Sodom. Vargu 5 i kapitullit 13 thot, Loti kishte bakti, kishte edhe çadra. Dhe çfarë bëri? Mbasi shtriu baktin në vendin ku Abrami i la të zgjithë, shtriti dhe çadrat, hapi dhe çadrat shumë. Dhe çfarë ndodhi? Ja arriti, i ngriti çadrat e tij afër Sodomës. Sodoma ishte dhe është një vend ku Bibla e përshkruan si një vend tek vargu 13, njerëzit e Sodomës ishin shumë të korruptuar dhe mëkatar ndaj Zotit. Të lutem, vllai dashur, motër dashur, familje nderuar, dëgjues të dashur, mos i shtrini gjërat tuaja afër apo bashkë me njerëzit mëkatar, sepse pa tjetër do të keni keqkuptime. Grindjet lindin që në zemër. Mendimi nuk kuptohet përveç të zemrës apo jetës njeriu, por vjen një kosh për then, e demonstron, e tregon. Para, me pak fjalë do të thotë përçarje. Paraja sjell mirëqenie, por luksi tjetër sjell edhe përçarje. I shikojmë si kanë kaluar familjet në për vite, në për shekuj, që sa po vjen dhe po reduktohet numri, sepse se cili mendon dhe kërkon dhe beson që po ti është vetëm një më rehat. Por unë besoj që nuk është e vërtet. Ku ne kërkojmë të ngrejmë mure, çadra, banesa, pallate, shtëpi, nuk po flasë për ata që nuk kanë ose për ata që kanë një, atër unë po të themë, je duke ndërtuar besimin në material. Nuk je duke ndërtuar besimin në Perëndin. Do të lexoj me vargjet 14 deri në 18, gjithmonë tek Zanafila 13 dhe thuhet, dhe Zoti tha Abrahamit mbas ndarjes së Lotit prej tij, qo tani sytë e tu dhe shikon nga vendi ku je drejt veriut e jugut, drejt lindjes dhe Perëndimit. Shoh çfarë krahasimi. Te vargu 10, gjithmonë i kapitullit 13 po flasim për ata që futen apo dalin, Loti ngriti sytë dhe pa me sy njerëzor. Ndërsa te vargu 14 është syri frymor, shikimi vizionar, shikimi me besim sipas Zotit. Zoti tha Abrahamit mbas ndarjes së Lotit, qo tani sytë tu dhe shikon nga vendi ku je drejt veriut e jugut, drejt lindjes dhe Perëndimit. Tër vendin që she, unë do t'a jap ty dhe pasardhësve të tu përgjithnjë. Loti zgjodhi pjesën më të bukur, më të mirë për baktin e tij, mbasi Abrahami i bëri zgjedhjen e i ofroi. Ndërsa Abrahami vet zgjodhi pa edhe beri atë që Zoti i foli. Dhe Zoti thot, tër vendin që shet e kapitulli 15, unë do t'a jap ty dhe pasashtve të tu për gjithnjë. Ky ishte një ndër premtimet që Abrahami mori, por që premtimet e Abrahamit janë dhe ne, janë dhe në ne, më falë, janë dhe në ne, janë dhe për ne. Mos shiko, si shikon bota, që të shikosh e të zgjedhësh gjërat më të mira, më të bukur. Por shiko, çfarë Zoti do prej teje, çfarë Zoti thot për ty, për mua, dhe atëherë zgjidh. Dhe do t'i bëj pasardhësit e tu si plurin e tokës.
Ne si shqiptare kuptojmë shumë fjalën, e kuptojmë shumë mirë fjalën pluritoks, sepse shumica e rrugëve, të paktën në përfshatra, janë me plur. Pluri as mund të llogaritet, as mund të matet, as mund të peshohet, as mund të numërohet. Dhe Zoti i bëri këtë premtim, do të bëj pasardhësit e tu si plurin e tokës. Dhe ka bërë këtë premtim kur Abrahami nuk kishte as fëmijë. Ja çfarë Zoti i mrekullueshëm, apo çfarë Zot madhështor është Zoti. Prandaj, nëse dikush mund të llogarisë plurin e tokës, do të mund të llogarisë edhe pasardhësit e tu. Është e pamundur, është e vështirë. Unë dua të them, çon në kam, thot, bjeri rreth e qark vendit, sepse unë du t'a jap ty. Nëse ti vllai i dashur, motre dashur, ke rën nga besimi dhe mendon se duke kaluar kohë me njerëz, apo ndoshta me kish online, apo me të krishter, por rritesh në besim, kjo është gjë e mirë, por nuk është plotësisht e vërtetë. Rritja frymore është duket sa kohë ti kalon në mënyrë personale me Perëndin. Më kujtohet hapat e para të mia të besimit, ai gëzimi, zelli shpëtimit, ngrihesha që në ora 5 të mëngjesit. Edhe ngrihesha ndoshta edhe më shpejt. Fryma më zgjonte, fryma më ftonte ta adhuroja Perëndin. Fryma të nxit. Edhe çfarë ndodhi? Kisha një rritje frymore, një rritje shpirtërore të madhe. Ka shumë njerëz që e bëjnë sot, dhe lavdi Zotit, po e përjeton dhe gruaja ime. Unë dua të them, vllai i dashur, motre dashur, që ti të jesh i suksesshëm në jetën tënde, që puna të eci mbart, kesh më pak konflikte me njerëzit e punës, me njerëzit e lagjës, të shtëpisë. Suksesi dhe qelësi është kalo kohë me Zotin dhe qëndro me Zotin. Qëndro me Zotin. Ecë në praninë time, thot Zoti, dhe unë do të bekoj. Mos shiko si shikon bota, mos shiko si shikoj, apo si paloti, ngriti syt dhe zgjodhi dhe pa vendin më të mirë, por ngri syt dhe kokën, kur Perëndia të fton, kur Perëndia të premton, sepse aty është gjithçka e qëndrushme, qoftë bekim frymor, qoftë bekim material. Vllai dashur, motre dashur, vargu 18 thuhet, atëherë Abrahami ngriti çadrat e tij dhe vajti të banoj në liset e mamrës, që ndodhet në Hebron dhe aty ndërtoi një altar kushtuar Zotit. Që nga kapitulli 12 i Zanafilës e deri tek fundi kapitullit 13 shikojmë që gati 3 herë Abrahami ka ngritur 3 altare. Sepse ai pa që çdo gjë që ai ishte i njeriu i pushtetshëm apo i pasur apo që kishte ishte dhe vinte vetëm prej Perëndisë. Kështu që nëse Loti arriti me dëshirën e ti njërzore, me lakmin e ti njërzore, me thacin e ti fymore, ti ngrinte qadra deri në krainën apo në vendin e Sodomës, Abrahami i ngriti qadrat e ti afër liset të mamrës, afër malit Hebron, dhe aty ndështoj edhe një altar. Dua të them, të dyja këto dy vende, Sodoma edhe mali Hebron, përfaqësojnë dy vende të ndryshme. Sodoma ishte vendi me njerëz të korruptuar, njerëz të ligj, njerëz që bën gjithçka dhe çdo gjë kundra Zotit, ndërsa Abrahami e vendosi vendbanimin e tij afër Hebronit. Dua të them që Hebroni ishte një vend me male kur shumica e druve ishte edhe me lisa apo me pemë të mëdha. Ku aty kishte bollë qetësi për atë si person, kishte bollë qetësi për shërbetorët e tij, kishte bollë pasuri sepse kishte drur, kishte gjelbërim sepse kishte përpakti, por ishte vendi që Zoti e ftoi dhe Zoti ja tregoi. Unë dua të them vllai dashur, motre dashur, nuk dua të ngop sot me një lugë bosh. Ndoshta mund të jesh edhe pa bukë dhe sinqerisht më vjen keq. Ndoshta edhe mund të jesh një njerëz që jeton mes të luksit dhe se di ti apo të tjerë si apo nga ka ardhur ky fitim apo përfitim. Por dua të them, ka ardhur koha që të mbash qëndrimin e Zakarias. Zakaria ishte njëri shumë i vogël dhe kërkoi të hipte në pemë të shifte Jezusin. Kur isha i vogël, ose më sakt
kur ishte adoleshent, për shkak se s'kishte shumë të rritur apo adoleshent, në një rria edhe me fëmijet e lagjes ku mblidheshin, edhe personat që na flistin për Krishtin, këndonin një këngë dhe thuesh Zakaria ishte njëri shumë i vogël. Njëri shumë i vogël dhe hipil thot lartë në pemë të shihte se Jezusi po vinte. Ka ardhur koha që ti të hipësh, të ngrihesh nga vendi ku ke rënë, të hipësh në vendi ku Zoti do dhe të shikosh ku është Jezusi në ty. Çfarë është Jezusi për ty? Ktheu, dhe kthim nuk do të thot të kthesh kokën pak. Nuk do të flas sot për historinë e gruas së Lotit, por do të flas për kthimin frymor të vërtet. Kthe kokën nga Zoti. Kthe kokën nga Perëndia. Vetëm ai mund të plotësoj dhe të ndihmoj të gjitha nevojat e tua. Por i njeri i zellshëm, edhe pranosh çdo lloj sfide në jetë. Mundohu që nëse ke një studim, të gjesh një punë të mirë, por nëse ndërkohë akoma nuk e gjetur, kërkoj Zotit të bësh një punë edhe të thjeshtë. Sepse edhe njerëzit që janë të pasur apo janë të suksesshëm në ekonomi, në biznes, e kanë filluar nga gjërat e vogla. Ndër librat që shiten ka edhe libra ku thuhet suksesi i një biznesmeni të mirë apo një tregtari të mirë apo një pasurie të qëndrueshme. Nuk ju rekomandoj të lexoni këto për të thënë që për të cilësuar, për të qartësuar. Kapeni kohën, kapeni çastin dhe ktheuni nga gjërat tuaja dhe unë dua që vërtet gjithsecili nga ne, gjithsecili nga ju të shojë ku ka rënë, nga ka rënë, pse ka rënë, si mund të ngrihet, kush mund të angrej. Biblia thot jepni psalme njëri tjetërit me psalme him, jepni zemër njëri tjetërit, më falë. Biblia thot jepni zemër njëri tjetërit me psalme, me himne dhe këngë frymore. Të marrësh pjesë në takimet e kishës, në këta kishe online e tjera, është gjë shumë e mirë. Por gjëja më e mirë, gjëja thelbësore, krijoni rrenjë në Krishtin. Beuni si ato pemë që janë të lartë, si lisat, apo pemë të tjera. Dhe pranoni që vërtet burimi i gjithshkaje dhe rrenjë i gjithshkaje vjen nga Zoti. Dhe mos i njithni rrenjë tuaja, lakmin tuaj të paraja. Kjo është një monedhë, nëse unë do të them ajde mere, ti nuk do të vish ta marrësh. E di pse, shumë e thjeshtë, sepse është largësia. Unë, ose ti, mund të kesh mundësi ta dërgosh, apo ta japësh të dikush. Por, kur dikush dërgon në një zarf, lek, edhe gjë që se shë mundur dhe s'duhet jetë, nuk ven në destinacion. Nëse unë do të thosha, këtu kam një kartë monedhë, edhe po ta dërgoj këtë, mund të vi, por në mënyrë ligjore, me posta, apo me DHL, me Western Union, me MoneyGram, e të tjera, por kështu nuk mund të vi. As nuk mund të fluturoj, dhe as nuk mund të vi në një mënyrë tjetër. Vllai i dashur, që ti jesh njëri i suksesshëm në Zotin, duhet jesh dhe njëri që të shikosh si Zoti po të përdor dhe çfarë Zoti po bën me ty. Si është koha e modelimit tënd me Zotin? Apo shikon që ke rritje frymore, apo po shikon që ke thatësi frymore? Apo shikon që i ke ngritur çadrat tek materiali si Loti, apo po shikon që të ngresh kokën kur Perëndia të thotë ngri syt dhe ta ngresh në një mal apo në kuptimin figurativ tek Jezus që është shkembi besimit? Vllai dashur, motre dashur, Abrahami për nipin e tij beri të pamundur ndërsa e shpëtoi edhe Lotin nga Sodomasit. Për ata që kanë lexuar apo do ta lexojnë, situata përshkëqësohet edhe Loti nuk mund të rinte në heshtje dhe të shikonte vllain e tij në besim, pastaj nipin e tij në një situatë të vështirë. Por më vjen keq nga ajo situatë. Nuk shpëtoj dot gruaja e Lotit. Shpëtoj vetëm Lotit. Sepse gruaja e Lotit e ktheu kokën jo nga Zoti, por e ktheu kokën nga gjërat që kishte lënë. Kështu që nëse ti kërkon të ngresh gjëra materiale,
pyet Perëndin përpara, je duke ngritur një shtëpi në rrën apo je duke ngritur një shtëpi në shkemb? Qyteti apo vendi ku unë jam rritur është një vend kodrinor dhe shkëmbor dhe lagja ime është ngritur në shkëmbim. Unë e kuptoj shumë mirë çdo të thotë shtëpia e ngritur në shkemb. Shtëpia e ngritur në shkemb është një shtëpi ku do një themel ndryshe nga shtëpia e ngritur në një tokë apo nga një shtëpi e ngritur në rrë. Nëse të gjithë ata që ndërtojnë bregdetit apo afër bregdetit, kudo qofshin, pallate apo shtëpi, themelet duhet të jenë shumë të mëdha dhe duhet mendohen shumë, sepse deti ka batica dhe zbatica, vjen dhe ikën, triqet edhe shtyhet. Ndërsa shtëpia që është në një shkemb apo në një vend të mirë, ka qëndrueshmëri, edhe nuk ka kur kërcënim, edhe kur vjen një tërmet. Kështu që unë do të them vllai dashur, motre dashur, Jezusi është vendi i strehimit. Për këtë situatë që kalojnë njerëzit që janë në luftë, për këtë situatë që kalojnë njerëzit që janë në vështirësi, për këtë situatë që po kalon ti apo unë, është vetëm e mundur të ecim përpara duke kthyer apo duke ngritur kokën drejt Jezusit. Jo të kthejm kokën nga gjëra, çfarë humbëm, çfarë do bëjmë. Shumë njerëz ankohen që po rriten çmimet, e di pse? Sepse një ndër arsyet është ata po mendojnë që po ikën pasuria shumë shpejt. Ndërsa shumë njerëz që nuk kanë apo kanë dhe duan të përdorin mirë, thonë të shpëtojmë nga situata, t'ja dalim situatës sa më mirë. Loti doli nga Egjipti me mirëqenje dhe mbajti ashtu mirëqenjen e tij. Me forcat e tij, ndërsa Abrahami doli me mirëqenje, por mirëqenjen e mbajti me Perëndin. Në fillim unë theksova dhe thash në hyrje të këtij predikimi që Abrahami e zotronte pasurinë, ndërsa Lotin e zotronte pasuria. Nuk e tërhiqte prej unde Abrahamin pasuria, por Abrahami dinte si dhe ku e përdorte pasurinë apo parë. Ndërsa Loti ishte kuptimi figurativ i personave që kanë dëshirë të kenë, por si njerëz. Dua ta cilësoj, Zoti ynë nuk është kundra pasurisë, por Zoti ynë është kundra çdo lloj lakmie. Dhe në qoftë se ne do të lexojmë urdhrimet e Zotit tek Eksodi, flitet mos dëshiro këtë, mos dëshiro atë, sepse njeriu ka dhe do të ketë më shumë. Kjo ftesë është për të gjithë ne që dëgjojmë, që shikojmë, për gjithë ne që kemi një lidhje me Zotin, ka ardhur koha që të kuptojmë përveç situatës së vështirë apo krizës që po sjell apo do të sjellin në ngritje çmimesh, çfarë është Zoti duke thënë? A jemi ne persona që po presim dhe po shpëtojmë mbretërinë e Zotit, apo jemi persona që po na tremb situata dhe po na steps? Jeta me Zotin duhet të jetë përdit një hap përpara, jo përdit një hap prapa ose vend numëro. Mos e haro këtë gjë. Të ecësh me Zotin ka dhe sfida, ka dhe sakrifica. Të ecësh me Zotin s'do të thot dhe unë nuk i kam premtuar kujt në jetën time, kujt i kam folur në mënyrë virtuale të dukshme ball për ball, si kam premtuar kur, as ju premtoj as juve sot në mënyrë vizive, s'do të thot që të shkojnë çdo gjë vaj. Të ecësh me Zotin ka ngritje, ka dhe ulje. Por shikojeni, pse shërbejnë ngritjet dhe pse shërbejnë uljet? Jam i kënaqur që isha me ju. Edhe do të lexoj një histori tjetër sot përsëri për t'ju shkëputur pak nga ai imazh që ju solla nga ky predikim, por duke ju lënë në zemër që mbilleni fjalën e Zotit, lejoni fjalën e Zotit, më saktë të mbillet në zemrën tuaj. Dhe mos mbillni gjëra njerëzore. Mos mbillni dëshira njerëzore. Ishte një kapiten. Edhe ky kapiten që është Marko, kapiteni ishte një njeri shumë i egër, edhe çfarë ndodhi? Në pozitën që ai kishte si ushtarak apo njeri i lartë, kishte urdhër prej shtetit, kishte edhe dëshirën e tij nga zemër ligësia e tij të përsekutonte të krishterë.
dhe ka ndodhur, dhe është histori e vërtet, sepse janë burime nga njerëz që kanë njohur dhe janë të krishterë, ecën me Zotin, ndodhi që një djalë, 12 vjeçar, mbasi i persekutuan dhe i morën nenën dhe baban e tij që ishin të krishterë, nuk duhet t'ju trem me këto gjëra, por duhet t'ju prezentoj një realitet. E largoj frikën dhe kërkoj të ballafaqohesh me këtë kapiten të rept, apo të mirë që zbaton të ligjin, dhe i thot këtit kapitenit, kapiten, ju jeni personi që futi prindrit e mi në burg, sot është datlindja e mamas sime, dhe unë i blej gjithnjë lule për ditlindje. Me qenë se mamaja, thot, më ka mësuar t'i dua armisht e mi dhe t'i okthej të keqen me të mirë, kam sjell lule për maman e fëmijëve të tu. Ju lutem, çoja në shtëpi gruas tuaj, sonde mbrema, dhe tregojeni asaj për dashurin time dhe dashurin e Krishtit. Kapiten Marko, i cili kishte parë pa u prekur, dhe si të krishterët ishin raur dhe torturuar pa mëshirë, u apit nga veprimi dashurisë këtij djali. Lotët i ranë, ndërsa me nga dalë eci për breth tavolinës dhe pushtoj djalin me një përshqafim atëror. Zemra e Markos u ndryshua nga dhurata e dashurisë së Perëndisë. Ai s'mund të arrestonte dhe të torturonte më të krishterët, dhe shumë shpejt u arrestua edhe vetë. Vetëm disa muaj pas vizitës së djalit në zyrën e tij, Markon e rasën në një qeli ose e futën në një qeli të ndyrë burgu, të rrethuar nga të njëjtët të krishterë, të cilët ai vetë kishte arrestuar dhe torturuar më parë. Me lotë ndërsy, ai u tregoi shokëve të qelisë për djalin e vogël dhe për dhuratën e thjeshtë të luleve. E konsideronte një nder të ndante qelin me ata që i kishte gjurmuar dhe sulmuar më parë. Vllai dashur, nga një gest i vogël, nga një vepre vogël, mund të lindi një dëshmi shumë e madhe. Është fjala që ky kapiten, edhe pse ishte i rregër, ishte njëri që zbatonte ligjin, ishte njëri që ja kishin frikën, edhe shumë ishin të arrestuar, edhe kishte edhe të krishterë prej dorës ti, gjesti një djali të vogël 12 vjeçar, beri që të kthehesh jeta e ti. Për shkak se ai nuk arriti do të japte, të jepte mamasë të ti buqetën me lule, largoj frikën dhe shdoli për balë kapitenit dhe i tha, sot është datlindja e mamas time, po me që nuk ka mundësi t'ja jap, jep janë i mamas e fëmijë e tuaj. Zoti gdhend çdo karakter edhe ndryshon çdo njeri. Nëse sot ishe një dëgjues i rastësishëm, apo t'u bë ftesa, sepse dikush t'a ofroj këtë shërbim apo këtë gjë, unë dua të them, gjithë se cili, nga ne apo nga ata që do të shikosh, që e quajmë dhe jemi të krishterë, e quajmë vetëm bijtë Perëndis, kemi pasur situatat tona të ndryshme të jetës. Por Zoti vjen dhe ndryshon çdo lloj njeriu. Nëse njeriu është i aftë të zbusi kafshën, Zoti është i aftë të zbusi dhe të ndryshoj zemrën e njeriu. Nëse do të rish në pozicionin që e thjesht krijesa e Zotit, kjo nuk do të thotë që je i krishter. Nëse do të ndryshosh situatën dhe do të kalosh nga krijesa e Zotit në biri i Zotit, mjafton të hapësh zemrën, jo vetëm sot, por kurdo që ti mund të dëgjosh një mesazh për Krishtin. Ftesa ime është sot. Edhe unë duhet të them, nëse dikush ka dëgjuar këtë mesazh dhe e shprehur në jetën e tij, në zemrën e tij, apo nëse je i krishter dhe ke menduar se shtëpinë tënde figurative do ta ngresh në thesar, ka ardhur koha të ndryshosh drejtimin. Do të jesh një Abraham apo do të jesh një Lot? Unë kam qenë dikur një Abraham pa Zotin, por jo një Lot. Dërsa tashi Zoti kërkon që unë dhe ju të jemi një Abraham me Zotin, apo një Lot i penduar. Kur Loti u pendua, mori ndihmën e Abrahamit
mbori në mënyrë direkte ndihmën e Zotit dhe qëndroi me xhaxhan e tij. Shpëtoi nga i brezi që roditur. Ftesa ime është të shpëtosh nga situatat e jetës dhe nga gjendja ku ti ndodhesh, nga varfëria frymore, fizike apo nga problemet që të rrethojnë, është thjesht afroja, ofroja zemrën Zotit. Afrohu te Perëndia. Dhe Bibla thot ai do t'u afro, do t'ju ofrohet juve. Jam i kënaqur që ndava këtë mesazh me ju dhe për ju, duke ju lënë me urimin kalofshi një mbrëmje të bekuar dhe të qetë, dua të bëj lutjen e mbylljes dhe dua të them ktheu nga situatat ku ndodhesh dhe ngrej syt dhe kërko të shikosh gjërat me Zotin. Unë do të bëj një lutje, duke ju përshëndetur të gjithëve, dua të them hape zemrën përpara Zotit dhe bashkohu me lutjen time, mbyll syt dhe hap zemrën. Zoti ju bekoft. O Perëndi, të falenderoj për këtë mundësi që më dhe për të folur sot përpara kësaj kishe, përpara këtyre njerëzve. Për mua nuk ka rëndësi se sa veta e dëgjuan, për mua ka rëndësi sa veta u prekën apo çfarë ti do të bësh me këtë fjalë. Faleminderit që fjala jote thot nuk do të kthehet kur bosh. Dhe unë besoj, o Perëndi, që do të ketë rizgjim për ne ose për ata të krishterë që kanë qenë të thatë, që kanë kërkuar të ngrenë gjërat në material, dhe do të ketë rizgjim, o Perëndi, për gjithë ata Zot që kërkojnë të ecin me ty. Të lutem, o Perëndi, dhe për ata që sot e kanë dëgjuar këtë mesazh apo kanë dëgjuar rreth fjalës së Zotit për herë të parë, nëse ka pasur njerëz që preken, unë besoj, o Perëndi, që vërtet ti do të futesh në zemrat e tyre. Unë bëj këtë lutje bashkë me ata dhe them, Zoti Jezus, eja në jetën time dhe ndryshoje jetën time, mënyrën e të menduarit, të parit, mënyrën e të berit gjërave, më largo nga gjërat që shikoj negative, nga gjërat që më ofron bota, më largo, o Perëndi, nga gjërat që dëgjoj gabim, apo i kuptoj gabim, dhe më bej, o Perëndi, që të ecim me ty dhe në praninë tënde. Në emër të Jezus, unë ta dorëzoj sot zemrën, jetën edhe mendjen. Qofsh i bekuar dhe unë lutem që do të kem një fillim të ri në jetën me ty si biri yt edhe si krishter. Qofsh i bekuar, o Perëndi, që ma dhe këtë mundësi sot edhe këtë shansë sot. Në emër të Jezusit, biri tënd të vetëm, Zotit dhe shpëtimtarit tim, unë të lutem. Amen. Paqja e Zotit qoftë me ju. Zoti ju rrethoft me dashurinë e tij dhe sa herë që undahem them hiri Zotit ton Jezu Krisht. Dashuria e tij dhe bashkësia e frymës së shenjtë qofshin gjithmonë me ju. Amen. Ju përqafoj në mënyrë virtuale dhe dhëndë Zoti për ata që do të jenë në konferencë, lutuni sepse Zoti më ka dhënë mundësi mund të jem edhe unë. Kështu që mund të më shikoni dhe nga afër, sa i lartë, sa i gjatë, sa i apo kush ja. Do kisha dëshirë që të gjithëve të i jepja nga një përqafim, por për shkak të situatës të largësisë, ju them Zoti ju bekoft pa që një mbrëmje të bekuar, një fundjavë të bukur, edhe esni me Zotin, të fort, sepse me Zotin do të bëjmë gjëra që si kemi menduar apo kuptuar kur më para. Zoti ju bekoft. Natën e mirë.